Fermeri Gjergji Rexhoi është dedikuar sektorit të bujqësisë si një alternativë fitimprurëse për të siguruar të ardhurat për familjen. Prej 10 vitesh ai kultivon speca të varietetit kapi dhe gogoshdare dhe një sipërfaqe të vogël toka me speca djegës. Rexhoi na tregon se prodhimi ka qenë i mbar, si dhe çmimi i tregtimit i kënaqshëm. Mirë, mashallah, mirë kemi patur. Jo keq. Mirë. Si vjen? Po shisni kryesisht edhe si ka qenë çmimi? Tregtarët. Çmimi 700, 800, 1000, në fillim kur nxjerrin 1100, 1200. I mbulon kostot që shpenzoni për ta prodhuar? Sa do pak. Por për të pasur një prodhim të mirë, fermeri na rrëfen se e tregon një kujdes të madh në trajtimin e perimeve, kryesisht për ujitjen e kësaj kulture. Të prekur nga sëmundjet kanë qenë, apo vetëm kanë ndikuar temperatura? Vetëm nga temperatura, ja, pak, po unë gjende mirë si kam lenë, se në 4-5 dit ujë. 4-5 ditë vetëm zgjidhja e ujit, vetëm uji në imbaft. Sa vaditje keni bërë deri tani? Po një 8, po një 8 vaditje deri tash. Ku e siguroni ujin për vaditje? Po ja kalumi. Duke parë se prodhimi ka qenë cilësor, fermeri Rexho shtoi sipërfaqen e mbjellë me speca, duke angazhuar të gjithë familjen me punë në bujqësi.